Spartak Ngjela në zi, me dhimbje së madhe bën dedikimin prekës për mikun e tij, u nda nga jeta një njeri shumë i dashur për tribreza shqiptarësh. Avokati Spartak Ngjela përmes një dedikimi në rrjetin social i ka dhënë lamtumirën e fundit miku të tij artistit të madh shqiptar Sherif Merdani. Këngëtari u nda dje nga jeta në moshën 81 vjeç, por la pas një karrierë të pasur artistike që do të trashëgohet brez pas brezi. Ja dhe postimi. Dje është ndarë nga jeta një njeri shumë i dashur për tribreza shqiptarësh, këngëtari madh dhe një njeri i një jete të madhe, Sherif Merdani. Ishte miku im, bashkëshoqërues i rinis time, por jo vetëm, ai ishte një njeri veçant, humanist, artist dhe këngëtari madh që i dha një kënaqësi të tej me populli dhe veçanërisht rinis shqiptare bashkë në një çast historik vuajtjesh dhe tragjedie kombëtare. Ai këndoi për të sjellë lirinë shqiptare, ai u burgos rënd nga tirania hoxha, pse donte të çliront e rinin e Shqipëris nga teri që i kishte ndërkallur në shpirtra tirani e egër, dhe a i këndoj kudo, derisa kënga e ti arriti të mbjetoj me zulm kundrejt ligësisë së vdekur të Enver Hoxhës, ti jetove një jetë të madhe Sherif Merdani, u sakrifikove për lirin, këndove me talent të madhe me përkushtim për lirin shpirtërore të popullit ton, dhe tani shkomi ku im drejt qieve që prej andej të shohosh atë dheun të cilit i këndove me talent dhe pasion të madh për të larguar terin tiranik që i kishte dhunuar shpirtin e lirë popullit tënd. Në shekuj do të jetoj kujtimi sublimi këngëtarit të madh. Spartak Ngjela, 30 gusht 2021.